bërin zemjen para protestës. Kush është burri që u dhunua mes ditën e sotme? Protestuesit opozitës dhunuan sot tre persona gjatë zhvillimit të saj, ku njëra prej tyre ishte grua. Argumenti protestuesve për dhunën e ushtruar lidhe me faktin se sipas tyre, tre personazhet ishin polic civil dhe provokator. Ndërkohë, njëri prej tyre është fiksuar nga aparatet fotografik të gazetarëve, duke bërë nxemje gjatë fillimit të protestës tek kuvendi për të vijuar më pas tek piramida, ku dhe është dëbuar nga protestuesit. Nga fotot më sipër ju mund të shihni momentet se si ka ndodhur ngjarja.